dallojnë nga bashkëmoshatarët e tyre në botë për natyrën e problemeve me të cilat përballen gjatë moshës së adoleshencës. Por në Shqipëri, numri të miturve të dënuar për vepra penale të lehta po rritet ndjeshëm. Të dhënat më të fundit të Ministrisë së Drejtësisë tregojnë se vetëm në vitet 2013-2014, gjykatat shqiptare kanë dënuar rreth 1453 fëmijë në konflikt me ligjin. Në vitin 2014, numri të miturve të dënuar ishte 773, nga 680 që u dënuan në vitin 2013, ose 12% më shumë. Gjetjet e studimit mbi nivelin e recidivizmit të të miturve në konflikt me ligjin I kryer në kuadër të projektit të Save the Children në fushën e drejtësisë për të mitur. Kanë treguar se burgosja është një nga vendimet më të rënda për të miturit, pasi ai krijon paragjykim, sjell diskriminim dhe përjashtim për të miturin, me gjithë dëshirën e tij për të ndryshuar dhe integruar në shoqëri. Në vitin 2014, me fondet e bashkimit evropian, Save the Children në bashkëpunim me Fondacionin e zgjidhjes së konflikteve dhe pajtimit të mosmarrveshjeve, filloi zbatimin e projektit Zhvillimi Institucional I Drejtësisë Restauruese dhe Ndërmjetësimit për Fëmijët në Konflikt me Ligjin, në 8 qarqe të vendit, si Tiranë, Shkodër, Lezhë, Vlorë, Durrës, Korçë, Gjirokastër dhe Elbasan. Në fokus të kësaj ndërhyrje janë fëmijë të moshës 14-18 vjeç, përfshirë edhe fëmijët e komunitetit të rom. Gjatë zbatimit të projekteve në fushën e drejtësisë për të mitur, është parë shumë e rëndësishme pjesa e parandalimit. Ne kemi bashkëpunuar me Drejtorinë e Përgjithshme të Policisë së Shtetit, me Drejtorinë e Përgjithshme të Burgjeve, me Këshillin e Lartë të Drejtësisë. Kemi trajnuar stafet e këtyre institucioneve të përmendura. Kemi hartuar së bashku me ta protokolle për të lehtësuar procesin e ndërmjetësimit, pra për të lehtësuar atë sistemin e referimit nga këto institucione të drejtësisë drejt shërbimit të ndërmjetësimit. Ne e kemi kontrolluar për saktësi. Pra si që ndronte ai sipas legjislacionit ton vendas. Pas kësaj faze protokolli u publikua dhe është shpërndarë në të gjitha gjykatat e vendit. Gjykatat dhe gjyqtarët në veçanti kanë shprehur interes për të marrë sa më shumë informacion lidhur me standardet për të përmirësuar performancën e tyre. Policia e shtetit përveç misionit të saj të rëndësishëm për parandalimin dhe zbulimin e krimit, bashkëpunon ngushtë me ndërmjetësuesit për zgjidhjen e konfliktit mes të miturve që kryen vepra të lehta penale. Bazuar në legjislacionin aktual, është hartuar dhe zbatohet tashmë nga strukturat e policisë së shtetit, një letër porosie drejtorit të policisë së shtetit, në të cilën bëhet rregullimi I bashkëpunimit të institucionit të policisë së shtetit me institucionin e ndërmjetësit. Me marrë një miratim dhe dy palbe, atëherë punojësit e policisë e kalojnë dokumentacionin, bëjnë njoftimin e ndërmjetësit të licensuar, liste atë cilë në gjendet pranë çdo stacioni policie. Nevoja për të siguruar të ardhura për familjet e varfra nga të cilat vinë, I ka përplasur keq dy të rinjtë rom në qytetin e Shkodrës, Sokolin dhe Ilirin. Përveç konfrontimit fizik, një prej djemve I ka dëmtuar edhe mjetin e transportit, duke thelluar edhe më shumë konfliktin mes tyre. Një nga instrumentet e përdorur për zgjidhjen e konflikteve në target grupin e fëmijëve të komunitetit rom është takimi në komunitet, ku marrin pjesë jo vetëm palët e përfshira në konflikt, por edhe anëtarë të tjerë të komunitetit rom. Kjo metodë ndihmon që zgjidhja të jetë sa më paqësore dhe më afatgjatë. Ne përnej fojnë, ne përnej gabimin, për ti nuk a do është në fakt me vepru një ashtu. Me agresion fillet direkt. Ne mund shumë një mund t'ishi marrë vesh të dhe me fjallë. Zbatimin në teren I projektit nga Fondacioni për zgjidhjen e konflikteve dhe mos marveshjeve ka ofruar modele të sukseshme të zgjidhjes dhe menaxhimit të konflikteve.
Dyja modelet janë procese vullnetare, do të thotë që palët në vullnetin e tyre të lirë vendosin të zgjidhin konfliktin e tyre me ndihmën e një palë të tretë të paanshme që është ndërmjetësi në rastin e ndërmjetësimit të viktimës kundërvajtës dhe moderatori i takimit në rastin e takimeve në grup. Janë ofruar një sër shërbimesh për të miturit në konflikt me ligjin. Ky si proces ka ndihmuar të miturit në parandalimin e tyre për të përfshirë në krim. Gjithashtu ka ndihmuar për shmangjen e këtyre fëmijëve nga procesi gjyqësor. Qëllimi final është institucionalizimi dhe aplikimi i drejtësisë restauruese dhe ndërmjetësimit në të gjitha hallkat e sistemit gjyqësor.